Këshilli i Imunitetit dhe Mandateve nuk ra dakord për imunitetin e ministres Belinda Balluku. Mazhoranca doli hapur duke deklaruar se masa e pezullimit është e mjaftueshme, teksa opozita kërkojnë që imuniteti i saj të hiqet. Reagimi i parë pas mbledhjes erdhi nga kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla, i cili theksoi se kuvendi ka marrë kohën e nevojshme për shqyrtimin e kërkesës së SPAK, veçanërisht pas përfshirjes së gjykatës kushtetuese në proces. Sipas tij, diskutimi në Këshill dhe pyetjet e ngritura nga anëtarët ka shërbyer për të sqaruar parimin e prezumimit pafajësisë. Në emër të 5 deputetëve socialistë antar të Këshillit, ai deklaroi se nuk janë dakord me mënyrën se si Partia Demokratike ka propozuar dhënien e autorizimit për arrestim. Balla sqaroi se autorizimi nuk jepet nga Këshilli i Mandateve, por nga seanca plenare e kuvendit. Çështja sipas tij do diskutohet në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, ndërsa pas hartimit të raportit nga Ulsimania në emër të socialistëve, në seancë do të paraqiten 2 relacione, një nga PS dhe një nga PD, përpara votimit përfundimtar. Nga ana tjetër, 5 deputetë të opozitës antar të Këshillit për Imunitetin kanë zbardhur qëndrimin e tyre përfundimtar, duke rekomanduar që kuvendi të votojë pro kërkesës së SPAK për heqjen e imunitetit dhe autorizimin e arrestimit të Belinda Ballukut. Në dokumentin e tyre ata kërkojnë që në seancë plenare të miratohet kërkesa për zëvendësimin e masave aktuale të sigurisë, ndalimi i daljes jashtë shtetit dhe pezullimi i ushtrimit të një detyra shërbimi publik, me masën e arrestit në burg ose arrestit në shtëpi. Sipas dokumentit, Balluku dyshohet për kryerje në mënyrë të përsëritur në bashkëpunim të veprës penale, shkelje e barazisë së pjesëmarrësve në tendera apo ankande publike. Organi i akuzës ka paraqitur para Këshillit argumente për rëndimin e pozitës procedurale të saj, duke pretenduar ekzistencën e fakteve të reja penale si dhe rrezikun për prishje provash apo ndikim mbi dëshmitarët. Sipas prokurorëve, më 20 nëntor 2020 dyshohet se janë intimiduar 2 dëshmitar, ndërsa në kuvend janë dorëzuar rreth 16.000 faqe materiale hetimore, përfshirë transkripte bisedash. Gjatë përgjigjeve ndaj pyetjeve të deputetit të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, përfaqësuesit e SPAK kanë deklaruar se janë konstatuar fakte të reja penale dhe se gjendja procedurale është rënduar, ka rrezik të prish prova dhe të kryejë krime të tjera. Sipas prokurorisë, më 20 nëntor, Balluku ka intimiduar 2 dëshmitar duke u kërkuar të ndryshojnë dëshminë, ndërsa disa të fortë i kanë kërcënuar ata në emër të saj. Këto pretendime sipas SPAK mbështeten në transkripte bisedash që përfshihen në materialet hetimore të dorëzuara në kuvend. Kreu i SPAK Lodian Bravo theksoi se në momentin kur u kërkua masa e parë e sigurisë, Balluku rrezikonte deri në 10 vite burg, ndërsa sot situata e saj është rënduar dhe me akuzat aktuale rrezikon deri në 35 vite burg, deklaroi ai në këtë seancë. Nga ana tjetër, mbrojtja e zëvendës kryeministres ka kundërshtuar kërkesën e SPAK, duke theksuar se barra e provës i takon prokurorisë dhe se nuk ka element konkret që të provojnë rrezikun e largimit nga vendi apo ndërhyrjes në hetim. Sipas prokurorisë, Balluku apo avokatët e saj nuk kanë ngritur pretendime për ndikim politik apo për ndjekje politike nga organi i akuzës. Rekomandimi i opozitës dhe raporti i shumicës pritet të paraqiten seancës plenare ku deputetët do të vendosin me vot përfundimisht mbi autorizimin e kërkesës së SPAK. Tani, çfarë po ndodh me imunitetin e Belinda Ballukut? Mos ndoshta mazhoranca po mbrohet mbas le të themi parimit prezumimit të pafajësisë? Shiko, çështja Balluku është futur një spirale tepër të rrezikshme. Kjo parë në këndvështrimin tim. SPAK është autoriteti i vetëm që ka të drejtë të gjykojë mbi mjaftueshmërinë apo pamjaftueshmërinë e masave të sigurisë në raport me subjektin e veprës penale. SPAK-u e shikon si një person i rrezikshëm dhe një ndër argumentat përtej shtimit të disa akuzave tjera për çështje të tjera, pra duke e trajtuar Ballukun si subjekt veprës penale si një recidiviste në fushën e korrupsionit, shpërdorimit detyrës e tjerë, të gjëra të cilat do provohen gjatë rrugës dhe për të cilat ka bindur gjykatën. Fakti që SPAK-u ka bindur GKK-n për nivelin e implikimit në veprimtari kriminale, për rrezikshmërinë që ajo paraqet në aspektin e intimidimit të dëshmitarëve, por jo vetëm të dëshmitarëve, edhe personave tjerë të implikuar në këtë veprimtari kriminale të shpërdorimit të fondeve publike. Pra emra pjesë të dosjes, po themi. Pjesë të dosjes që janë në burg apo jashtë burgut, që janë në gjendje të lirë, edhe që dinë shumë për skemen, sepse ato kanë vepruar si një grup i strukturuar kriminal. Dhe me sa kam kuptuar, prokurorët ja kanë komunikuar Belinda Ballukut skemen e funksionimit dhe si kanë vepruar, edhe ndaj Belinda Balluku
sa po ka dal nga Spaku, ka shkuar në Vlorë në takim me punonjësit e ujësjellësit dhe të OSHE-s dhe i ka akuzuar ato për ato lexuesit e atyre, lexuesit e macave, duke u thënë që ju keni vepruar si një grup i strukturuar kriminal. Për atë që ka i kishte thënë Spaku, Belinda akuzoi varësit e saj që imagjino se sa korrupsion mund të jetë tek macat e ujit dhe të elektrikut, ndërkohë që Belinda vetë në një firmë ka kaluar ose ka abuzuar 50 milion euro në rastin e tunelit Llogaras. Tani, si e shikoj unë problemin? Prononcimi i Taulant Ballës dhe Ulsi Manës pas daljes nga mbledhja e Komisionit të Mandateve më ngjason të si ato pjesët e grupeve kriminale që merren me zhdukjen e provave dhe jo vetëm zhdukjen e provave, po edhe përkrahjen pas kryerjes së krimit, për ta larguar nga vendi i ngjarjes, për të zhdukur provat, për të djegur provat, për të prishur provat. Sepse ato dolën, njëri tha, janë të mjaftueshme këto masa që ka marrë deri më tani, që nuk i takon, nuk janë për këtë antarët e parlamentit, apo antarët e Komisionit të Mandateve. Ata janë për të vlerësuar nëse subjekti i veprës penale që ndiqet nga Spaku, po i bëhet shkelje procedure, po i bëhet një hetim politik, apo ndëshkohet politikisht, apo ndëshkohet me pa të drejtë. Por fakti që... Mbrojtja thot që jo, të paktën mbrojtja e Ballukut, ajo çfarë ka argumentuar në Këshillin e Imuniteteve ka thënë që nuk kanë një ankesë të tillë që të ketë një përndjekje politike, po themi. Shiko, mbrojtja është bindur sepse është njohur me provat që disponon Spaku dhe që i ka vlerësuar në gjykat. Dhe nuk mund të thotë mbrojtja. Problemi qëndron që Partia Socialiste, duke e ditur se deri ku shkon hetimi për çështjet e Ballukut, prapat cilave qëndron vetë Rama, normalisht është e angazhuar totalisht për ta mbrojtur. Por ka një problem. Unë, si e gjykoj unë. Tani, pas mbledhjes së Komisionit Mandateve priten 2 raporte. Një raport pritet nga antarët e Komisionit Mandateve të Pakicës dhe një raport nga të Shumicës. Që është e vërteta, që janë të dy të kundërt. Pa tjetër, por ka dhe një problem. Ndërkohë që kërkesën e ka bërë Spaku, antarët e Komisionit të Mandateve të Partisë Socialiste, me përfaqësimin e Taulant Ballës, me gojen dhe prononcimin e Taulant Ballës para mediave, ka thënë që ne e gjykojmë që Spaku i ka kushtet e mjaftueshme dhe e ka pezulluar, e ka bërë dhe nuk e lëshojmë. Thot Taulant. Po çfarë mesazhi është ky për drejtësinë, Prençi? Shiko, unë mendoj që Taulant Balla, për sa kohë ishte Rama jashtë shtetit, është prononcuar me mendjen e vet, por unë gjykoj që tek hartimi i raportit nëpërmjet cilit do t'i drejtohen parlamentit. Po, relacioni shoqërues. Besoj raport quhet ai. Raport, okay. Raport palësh. Dhe unë mendoj që do mbajnë qëndrim tjetër dhe unë jam i bindur që kam bindjen unë që në seancë plenare antarët e parlamentit do të votojnë heqjen e mandatit. Pse ky ndryshim për shembull, ndryshe qëndrimi i përfaqësuesve? Ata janë të detyruar ta bëjnë mbrojtjen deri në një pikë, por duke parë reagimin e Bashkimit Evropian, eksponentëve të Bashkimit Evropian, jo vetëm të atyre që banojnë në Tiranë, por edhe të atyre që vinë dhe ikin, duke parë dhe reagimin e ambasadës amerikane, që tërthorazi ambasada amerikane me prononcimet e sotme i ka goditur linjat që Belinda Balluku përdor për presione, për intimidime e tjere. Pra parë në këtë këndvështrim, unë mendoj që Edi Rama do e vlerësoj edhe njëherë situatën, sepse nëse do ta bëjë ndryshe, pikjada nuk është më për Belindën, do jetë për Edi Rama. Çfarë mund të ndodhi nëse këta nuk e japin imunitetin për shembull? Flasim për pak për këtë intrigën politike që po luhet aty. Sot janë ekspozuar disa raporte të kontrollit lartë shtetit, të cilat kanë nxjerrur një bilanc shumë të çuditshëm të investimeve në infrastrukturë.
dhe varion diku ke 3.5 miliard euro në këto 10 vite, Po? të investuara pa kriter, pa cilësi, me nivel korrupsioni shumë të lartë, dhe që sot të gjitha këto investime janë shkërmoqur totalisht. Do ta diskutojmë, kemi çështje. Patjetër, po. Mos ma zauro tani. Jo, nuk jam duke zauro. Thjesht duke u orientuar. Po lidh me Ministrinë e Infrastrukturës, pa me Ministrinë e Linjës. Janë ne po themi Ministria e Infrastrukturës, se atje funksionojnë segmente ndryshme, është autoriteti rrugor shqiptar. Ama këto para që unë sapo citova, të raportit kontrollit të lartë shtetit, kanë të bëjnë vetëm me ARSH-n. Vetëm ARSH-n. ARSH-n, infrastrukturë. Pra vetëm rrugë po themi. Nuk po themi energji elektrike. E qartë, ose autoritet portual apo Ekurudha, vetëm rrugë. Vetëm rrugë. 3.4 ka filluar me 24.5 miliard të reja. Po. Para 10 vitesh, dhe sot ishte 44.5. Pra gati është dyfishuar fondi i investimeve për çdo vit. Pra nga viti 2014 deri në ditët nga 2016 deri në ditët e sotme. Çka do të thotë që mesatarisht janë shpërdoruar 350 milion euro në vit për rrugët, dhe ndërkohë sipas inventarit janë mbi 22 segmente rrugësh të rëndësishme që i kanë hangër shteti shqiptar mbi secili segment mbi 100 milion euro dhe nuk funksionon. Do ta sqarojmë edhe këtë. Ju po thoni që mazhoranca do dorëzohet përballë presionit ndërkombëtar për Ballukun. Ndërkohë që Balluku po themi intriga mund të jetë kjo që mund t'i thonë që ne deri në këtë pikë të mbrojtëm, sepse këtu s'na linin më të tjerë. Ashtu i bie. Absolutisht, sepse dhe SPAK-u, jo vetëm SPAK-u, por edhe ata që e mbikëqyrin SPAK-un, nga BE-ja dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, normalisht po mbajnë qëndrim shumë të fortë dhe po i mbikëqyrin dhe po i ndjekin hap pas hapi të gjitha veprimet e SPAK-ut dhe GKK-s. Parë në këtë këndvështrim, duke ju referuar edhe qëndrimit që mbajti GKK-ja në raport me gjykatën kushtetuese, që nuk u paraqit. Po, sepse zakonisht paktën gjykatat nuk shkojnë për të referuar vendimin që kanë dhënë. Po, parë në këtë, tregon që këtu ka një konvergjencë shumë të madhe, dhe besoj që pjesa e antarëve të parlamentit të Partisë Socialiste që janë njohur me aq prova sa SPAK-u ka paraqitur në parlament ose për komisionin e mandatave, janë të bindur që janë në kushtet e pamundësisë për ta mbrojtur me tutje. Pra, në fund të fundit, ata nuk mund bëhen më përkrahas pas kryerjes krimit. Sepse mund të ndodhi, që kjo është rast pas rasti, nuk mund të ndodhi që SPAK-u në një ditë të bukur mund të fillojë procedimet penale për përkrahje pas kryerjes krimit. Dhe pavarësisht do jap leje parlamenti apo s'do jap, do fillojë procedimin penal. Mund ta bëjë këtë. Sepse ka njerëz që nuk shprehen, nuk mban përgjegjësi antari i parlamentit për ato që ka kryer në parlament, në mënyrë kategorike. Por kur ai, antari i parlamentit, angazhohet në formën publike, mediatike, dhe si në rastin e Klotilda Bushkës, dhe u morën hetim. Po, e qartë. Pra kjo seancë e kuvendit, Prençi, ku do të votohet pro apo kundër heqjes imunitetit Ballukut, do të jetë vija ndarse nëse Shqipëria, le themi, mbështet drejtësinë dhe i drejtohet Bashkimit Evropian, apo i kthen kurrizin? Do të jetë kjo vija ndarse, do të jetë kjo seanca që bën këto ndarje në sytë e opinionit ndërkombëtar dhe në sytë tanë? Po, unë besoj që Rama i ka mundësi të reflektojë, sepse kanë filluar prononcimet. Gjermania po mban qëndrim shumë të rrept ndaj pushtetit të Edi Ramës, ndaj qeverisë shqiptare. Për shumë arsye, edhe i ka deklaruar, francezët po kështu. Aman ka disa qëndrime shumë të rrepta. Francën e ka mirë se ka mik Macronin, por duhet parë politika ndërkombëtare. Dëgjoj, nuk bëhet fjalë këtu për marrëdhënie midis individëve. Bëhet fjalë për marrëdhënie me institucionet. Evropa në fundit kur vepron unike në raport me shtetet që pretendojnë për të bërë antarë të Bashkimit Evropian. Por Gjermania po mban flamurin e goditjes jo si
Bashkimi Evropian, po vetëm si shtet, sepse nga qeveria Rama është denigruar si shtet edhe pse ka një zënë shumë të fuqishëm në investimet, madje sidomos në investimet në rrugë. Biznesi gjerman në mënyrë kategorike nuk është qasur fare, madje është larguar nga Shqipëria, qoftë ato biznese që mbikëqyrnin aeroportin e Tiranës. Ne futëm amerikanët të akshi, Prençi. Nuk i futëm amerikanët të akshi. E thavëm amerikanët të tregtisë. Gjermanët jo. Unë po diskutoj për infrastrukturë. Ti e largove Gjermanin nga porti i Durrësit edhe e largove edhe nga aeroporti i Rinasit. E di pse ndodh kjo, se me Gjermanët nuk mund të marrësh pjesën e Ariut, që ta bësh të kushtoj 2 e ta bësh 4 tenderin. E ta marrësh gjysmën për vete, 50% të fondit. Jo 50%, por 100%, sepse nëse është 2, po 100%, aq takon ti e merr. 100% ti merr dyshën tjetër, siç ishte formula e Gysagasit. Pra me Gjermanët nuk e bën dot këtë. Atëherë çka do përdorish? Do përdorish këta oligarkët shqiptar, do u japish llomkat në infrastrukturë me qëllim që ta marrësh 100% të pastër fitimin. Dhe kjo ishte formula më e turpshme e kompromisit të një qeverie me një grup kriminal. Prençi, një nga argumentat e SPAK-ut në Këshillin e Imunitetit dhe Mandateve është që disa të fortë kanë intimiduar apo kanë kërcënuar apo bërë presion dëshmitarëve. Ne nuk e kemi lexuar, nuk e dim se kush janë këta të fortë. Po pse nuk guxon askush nga opozita që të dalë dhe të thotë që shiko se kjo punë funksionon ka kështu. Këta janë të fortët që qëndrojnë pas politikanëve, nëse këto janë të vërteta, si nuk guxon askush. Shiko, unë këtu në këtë pikë do të bëja një atakim edhe me SPAK-un. Sepse SPAK-u në mënyrë direkte ose indirekte dihet që për këto dosje kaq të rëndësishme ka përgjime non-stop. Dhe pikërisht për këtë ka përgjime tabulate, domethënë kanë përshtypje telefonike, vetëm një ditë më mbrapa i ka. Normalisht SPAK-u ka bërë publike, po i kanë rrjedhur informacione që deputet dhe eksponent Partisë Socialiste si Taulant Balla ka biseduar me prokuror duke i kërkuar heqjen e sekuestrës pronave të disa grupeve kriminale. Pra, parë në këtë vështrim, po SPAK-u duhet që t'ia thot parlamentit, t'ia thot hapur komisionit, t'ia thot komisionit të mandateve, t'i thot që po, ne kemi këto materiale, me të cilat ka folur edhe Belinda Balluku, po ka folur dhe X dhe Y, të cilët kanë takuar drejt për së drejti këto persona për t'i intimiduar, për t'i presuar, për t'i trembur, për t'i kërcënuar. Pra duhet t'i thot SPAK-u, sepse, shiko, ne nuk kemi shtet funksional, demokratik, sepse në këto momente, patjetër që duhet ngrihen në lartësinë e duhur presidenti i Republikës, sepse këto çështje të rëndësishme cënojnë sigurinë kombëtare. Kur një qeveri, kur një ministri bashkëpunon me grupet kriminale për të kërcënuar një prokuror, për të kërcënuar një dëshmitar drejtësisë, për të kërcënuar një zyrtar të shtetit, i cili don të punojë por nuk e lën, ministria e implikuar në veprimtari kriminale, SPAK-u normalisht duhet ta bindi parlamentin me dyrë të mbyllura apo me dyrë të hapa, mund t'ia kërkojë. Po pse SPAK-u nuk godet direkt fort të Prençi? Ti godasi, domethënë, se ideja është që unë nuk e di, vetëm një gjë nuk di unë që e kam të paqartë, tu për të qenë korrekt me audiencën. Ka thënë këta janë antar të grupeve kriminali që kanë kërcënuar apo të fortë, se të përdor SPAK-u termin të fortë, mua nuk më rri si term fare, domethënë i fortë. Shiko, SPAK-u duke ta kishte mbajtur qëndrimin publik të pastërt. Si do ishte e pastër? Shiko, ne e dim tani se në çështjen Balluku nuk është vetëm Balluku. Ka zyrtar shumë të lartë. Ka edhe më lartë se Balluku, sepse pa firmën e kryeministit nuk leverohet buxheti i shtetit kaq shumë, me kaq milion. Ka zëvendës ministra, ka drejtorat përgjithshëm. Ka oligark. Nuk mund të vjedhë Belinda Balluku një lek, po s'kaluar në lek ka një biznesmen. Normalisht unë jam i bindur që SPAK-u do të vazhdojë hetimet, pjesën e vështirë ka çështjen e zyrtarit lart të shtetit që është Belinda Balluku, por Belinda Balluku e ka zinxhirin shumë të gjatë kur ta tërheqi. Sepse pas Belindës mund të jenë minimumi të paktën po flasim ja 30 biznesmen që kanë kryer vepra publike që kalojnë shumat mbi 50 milionë euro. Sepse normalisht këto miliona euro që kanë qarkulluar qeveria shqiptare për infrastrukturën, nëpërmjet kujt i kanë kaluar, nëpërmjet biznesmenve. Atëherë SPAK-u duhet thotë, e ka bërë nëpërmjet oligarkëve, pra nëpërmjet
presidentëve të kompanive, apo administratorëve, apo drejtuesve teknik, apo e ka bërë nëpërmjet grupeve kriminale. Se këtu në Shqipëri tani edhe vetë grupet kriminale që deri në dje janë marrë me vrasje me këto, janë bërë firma të fuqishme ndërtimi. Ose infrastrukturë. Kjo që thot Spaku, se e kam pyetje Premçi, kjo që thot Spaku, të fortë kanë kërcënuar në emër të kësaj. Dhe po të citojmë çfarë ka thënë zyrtarisht prokuroria e posaçme. Çfarë tregon kjo për nivelin, le themi, të përfaqësimit politik? Kush qëndron pas politikanëve tanë? Ku e marrin mbështetjen? Se ta ngre pikë pyetje apo s'ta ngre pikë pyetje? Është këtë problem e ka trajtuar edhe është trajtuar edhe në raportin e OSB Odirit për zgjedhjet e majit 2025, që grupet kriminale u përdorën nga qeveria për të bërë presione etj. Tashmë qeveria shqiptare ka detyrime për këto grupe kriminale, për t'u dhënë tendra, për t'u dhënë punë publike. Normalisht Spaku, prandaj dhe thash Spaku duhet të jetë më i qartë që të bëhet edhe i bindshëm edhe për opinionin publik. Se në fundit, ose godit grupet kriminale që janë implikuar në veprimtari me Belinda Ballukun, paralel me Belinda Ballukun, në rast se ti ke prova, ose dil dhe thuaj që, sepse nesër Belinda Balluku mund të thotë, s'ju kam thanun. Kanë kërcënuar për të qenë unë prapë zëvendës komuniste që ato të ushqehen, por jo se i kam përdorur unë për të bërë intimidime dhe presione. Pra kjo thik me dipresa. Po, kjo është e vërtet, po. Ndaj dhe them që duhet të jetë më i qartë Spaku që përpara komisionit parlamentar. Komisioni parlamentar të bëhet me dyrë, mbledhja e komisionit parlamentar ta kërkoj Spaku të bëhet me dyrë të mbyllura për t'ju treguar 1, 2, 3 prova me emra konkret, me raste konkrete, në mënyrë që të mos kenë më mundësi antarët e Parlamentit të Shqipërisë të çojnë kartonin e kuq, po du të qenë kartonin jeshil për ta hequr imunitetin, sepse këtu nuk kemi më të bëjmë me një shpërdorim të fondeve publike nga zëvendës kryeministja. Këtu kemi qeverinë shqiptare të marrur peng nga grupet kriminale dhe futjen e shtetit shqiptar në një qorë sokak, të cilën, prandaj dhe thash që presidenti i Republikës nuk po ndjehet fare, duhet të ndjehet sepse është presidenti dhe vetëm presidenti i Republikës i cili ka të drejtë mbledh Këshillin e Sigurisë Kombëtare për të analizuar një situatë të tillë, qoftë kriminalitetit, qoftë problemit të rënjes së sistemit, se po bjen sistemi sot fakti që nuk po qëndrojnë investimet e infrastrukturës kritike. Tregon që nuk i kemi trajtuar investime në infrastrukturë kritike, po i kemi trajtuar si pikturat e kryeministrit. Po Shqipëria nuk ka nevojë për piktura, ka nevojë për fond, për projekte të qëndrueshme dhe funksionale të infrastrukturës. Sepse sot aktualisht do futemi aty, po kam edhe një pyetje tjetër përpara se të kaloj aty. Sot aktualisht jo për ta lidhur me sigurinë kombëtare. Sot aktualisht ti nuk funksionon komunikimi me 1/4 e territorit të Republikës Shqipërisë, juglindjen. Dhe në të njëjtin drejtim rrugor, korridori 8, ti ke mbi 10 segmente rrugore të rëna dhe nuk funksionon. Pra është cënuar siguria kombëtare. Korridori që të çon në Evropë, në shtetin grek, që është vend i Bashkimit Evropian. Do kalojmë shumë shpejt tek ajo çështje për trajtuar infrastrukturën, sepse sot e kemi çështje e lidha këtë fjali me rëndësinë që ka, pse duhet shqetësohet presidenti i Republikës, pse nuk e merr situatën në dorë. Ja, nëse ai është shkop i kryeministrit dhe ka ngelur në nivelin e një kapteri të ushtrisë dhe nuk bëhet dot president asnjë ditë, le të vazhdojë jetën e tij normale si qytetar i Republikës së Shqipërisë, po të mos morë guximin që të shkojnë orën 8 apo 9 në zyrën e presidentit, sepse populli shqiptar, ndërkohë që shikon që po grabitet ekonomia e Shqipërisë, po grabiten fondet publike. Shef një grup parlamentar të shumicës që merr në mbrojtje kreun e Ministrisë së Infrastrukturës që ka bërë çorap 3.5 miliard euro, normalisht kjo është një shqetësim shumë i madh. E kush nuk shqetësohet për këtë, presidenti i Republikës, ai nuk mund të quhet më presidenti i Republikës. Se ai minimalisht është trajtohet kushtetuta e trajton mbi palët. Do duhet ta bëj këtë presidenti për shembull, e ka detyrim ligjor? E ka detyrim ligjor. Kur ka çështje të rëndësishme, sensitive, të cilat kanë të bëjnë me sigurinë kombëtare. Po, sepse ai është kreu i Këshillit Kombëtar të Sigurisë, pra ai e mbledh, që mbledh atë kryeministri, ministri i Brendshëm, shërbimi informativ, ministrat e linjës, shërbimi informativ, prokurorin e përgjithshëm, gjithë antarët e Këshillit të Sigurisë. Pra parë në këtë këndvështrim, pavarësisht se çfarë fuqie ka
apo është rol honorific, ai këtë të drejtë ka, të paktën e bën publike dhe thotë që unë ndjej shqetësim që sistemi është prishur. Sistemi është prishur, ka përplasje, qeveria po sulmon Spakun. Spaku po merr në përkam qeverinë. Pra le ta analizoj presidenti edhe në këtë pikpamje. Dhe ti kërkoj edhe interpretim gjykatës kushtetuese. Është presidenti i Republikës, do t'ja kërkoj, nëse me të vërtet pas ka probleme. Ta trajtoj, po merr në përkam Spaku qeverinë, ndërkohë qeveria po i bën presion Spakut. Ore të thotë që edhe opozita po i bën presion Spakut dhe GKK-s. Në aspektin që ore ta trajtoj si shqetësim, pse kemi mbritur në këtë drejgje? Pse shteti shqiptar ka mbritur në këtë pikë? Kus organeve të drejtësisë re po u bëhet presion edhe nga qeveria dhe nga opozita po deshi, po unë nuk besoj që organeve të drejtësisë u bëhet presion nga opozita, ku opozita s'ka asnjë qelizë të pushtetit në dorë. Po kur ngren kartonat, po duan të bien dakord, të dyja palët për ndryshime kushtetuese. Nëse opozita rrshqet në këtë hulli për të bashkuar votat me mazhorancën, për të goditur organet e drejtësisë, atëherë ne nuk kemi ma opozit. Kemi një patericë të... Opozita është pushteti frikshëm? Jo. Edhe opozita është pushtet? Në këtë rast, nuk kemi ma opozit. Kemi patericë të qeverisë, e cila do të rrisë jetëgjatësinë. Është kështu? Ka pikë pyetje. Ta trajtoj presidenti i Republikës në Këshillin e Sigurisë, edhe ta trajtoj si shqetësim të cënimit të sigurisë kombëtare, duke ju adresuar drejt presidentit dhe gjykatës kushtetuese, kush ka drejt, kush s'ka drejt. Kush i ka shkelur vijat e kuqe. Dhe nëse nuk ka fuqi argumentuese, le t'i drejtohet Venecës. Pra ka instrumenta për t'ju drejtuar Venecës, për t'i thënë qeverisë mbaj vendin që takon, ose për t'i thënë organeve drejtësisë mbaj vendin që takon. Spak tha që maksimumi i dënimit që mund të shkojë për Belinda Ballukun është deri në 35 vite, e tha kreu i Spak, Klodian Brau, pasi sipas tij në hetime ka rezultuar që ajo është rënduar pozita e saj penale. Tani çfarë do thotë kjo? Dhe nga kjo pastaj do kalojmë tek çështja e infrastrukturës. Duke përkthyer këtë fjalë të kreut të Spakut, ne kuptojmë që Belinda Balluku vërtet është marrë e pandehur, është marrë në hetim dhe më pas e pandehur për ndikim të paligjshëm në tendra. Po shkelje barazisë në tendra. Shkelje barazisë në tendra. Por më pas Spaku ka i njoftuar nëpërmjet komunikatave të vazhdueshme që për Belinda Ballukun nuk kemi të bëjmë vetëm këtë, po ka dhe problemet tjera në procesin e tenderimit të disa segmenteve të unazës së Tiranës. Pra një vepër e përsëritur. Ka të thotë që atje janë rreth 9 çështje, të mbledhura bashkë deri tani po flasim, çka do të thotë që secila trajtohet si çështje penale në vetë, sepse normalisht këtu ke bërë ndikim paligjshëm për një anshmëri në tendra, në këtë mund të kesh favorizuar apo e ke bërë tendrin me një konkurrent, ke favorizuar burrin e mbesës apo mbesën e burrit, a kupton, pak rëndësi ka se ekzistojnë të gjitha këto lidhje, sepse janë përgjime dhe tabulata nga më të ndryshmet, a kupton? Ka përgjime shumë kjo çështje. Nuk është përgjuar telefoni i zëvendës kryeministres, po është përgjuar telefonat e të tjerëve, dhe Belinda Balluku ka rënë në Grack nëpërmjet të zbërthimit të telefonave të drejtorëve të vargësve të Belinda Ballukut, të cilët kanë komunikuar edhe lart edhe poshtë. Pra kanë komunikuar me kryeministrin e Shqipërisë, kanë komunikuar me Belinda Ballukun, kanë komunikuar me zëvendës ministra, kanë komunikuar me drejtora kabineti, kanë komunikuar me sekretarin e përgjithshëm të Ministrisë Transporteve dhe kanë komunikuar pastaj me gjithë drejtuesit e administratorët e kompanive të ndërtimit dhe të rrugëve të Shqipërisë. Çka do të thotë që kjo është një çështje e kopsitur në pikpamje të hetimit dhe të zgjerimit të gamës së problematikës. Problemi është që nuk kanë mbaruar hetimet sepse të thash që zinxhiri është shumë i madh, si tha, unë nuk kam vjedh edhe Viqin edhe Lopën, unë kam vjedh vetëm Lopën, po Viqi ishte i lidhur me litar pas Lopës. Këtu tani nuk e dim se sa Viqa ka pas Lopës, sepse janë kaq shumë dhe normalisht të gjithë këto administratorë të kompanive janë të implikuar në shuma të mëdha dhe në dijenin time di që paktën rreth 100 milion euro janë gjetur për te i kufirit.
100 milion euro për te kufirit. Për sa di unë. E qartë, informacione. Me dokumenta, konfirmime nga sistemet bankare. Pastaj se sa para kanë mbritur në offshore, në adresat të zyrtarëve të lartë shtetit, ajo është një çështje tjetër. Besoj që SPAK-u ka dhëna shumë detajuar. I ka dhe SPAK-u, i ka dhe opozita, i ka dhe mazhoranca, se u kanë quar. Prenqi, çështja tjetër që ne ndalemi, që u besoj e trajtojmë shumë mirë së bashku, është pikërisht rënja e rrugëve në vendin tonë. Tipikisht skena krimi, sepse e kemi thënë gjithmonë, aty ku ka para publike dhe abuzohet me parat publike që janë parat tona dhe shpërdorohen, keqpërdoren, shndrohet në skenë krimi. Dhe me Shemsi Prenqin, si keni qenë edhe ish drejtori i emergjencave civile, e njeni mirë rrjetin e rrugëve të Shqipërisë, çfarë po ndodh me rrugët në vendin tonë, Prenqi? Përse po bien? Andi, për të analizuar këtë fenomen, unë do të shkoj larg në kohë, rreth 8-9 vite përpara, kur ka ndodhur një fatkeqësi natyrore këtu ku jemi ne bashk, jo më larg se 500 metra. Një intensitet shumë i lartë të rreshjeve. Përmbytja autostradës tek afër mbi kalimit të Rinasit. Karburanti tek karburant kastrati. Pika më e ulët në pikpamjet nivelit detit e rajonit Tiranës, ku mlidhen gjithë ujërat, edhe ujërat që vinë nëpërmjet kanaleve anësore të superstradës Casa Italia deri në Qafkashar. Por edhe gjithë kurora ujmbledhëse e kodrave të Kasharit. Pra të gjitha aty shkonin, po themi. Dhe çuditërisht në segmentin Qafkashar Casa Italia kishte trafik ndarse pa ndërprerje. Trafik ndarse. Bloqet e betonit. Po bloqet trafik ndarse, po themi. Të bloqet e betonit. Ndërkohë që nuk kishte asnjë tumbin që kalonte ujërat nga pjesa e sipërme e kodrave të Kasharit në pjesën e poshtme për tikur në drejtim e qartë, Lumit. Po, e qartë. Drejtim Limuthit. E qartë, po. Siç e ka pjerësia e reliefit në kushtet natyrore. Edhe ne u morëm kryesisht me organizimin operacional për shpëtimin e rreth 170 makinave që ishin bllokuar në rrugë. Fillimisht me grupin e emergjencave civile ndihmuam njerëzit të nxjerrëm nga makina, pastaj na u desh për të nxjerrë makinat e tjerë, po jo. Biles i kemi dërguar tek City Park për t'u dhënë ndihmë për t'i ndëruar me rroba, se ishin në ujë gjithë qytetarët. Po. Kjo ka ndodhur në vitin 2017 ka qenë kjo. Nëpërmjet autoritetit rrugor shqiptar, por edhe nëpërmjet mjeteve të emergjencave civile kemi ndërhyrë për qarjen e këtyre betonit, se nuk ka qenë bloqe betoni, ka qenë mur. Kam një pyetje përpara se të vazhdosh. Në 2017 nuk bëri konstruksioni e asaj rruge. Kjo ndodhi mbrapa rikonstruksionit? Mbrapa, pra, sepse u bë. Mbas ishte bërë investimi që u bë trafik ndarse. Me trafik ndarse pa ndërprerje, mur. Nuk ishte me elemente betoni të shkëputur. Ishte mur njësh. Dhe jemi detyruar atëherë dhe kemi ndërhyrë dhe kemi qarë vendin në 5 segmente, aty ku ishte niveli më i ulët. Duke filluar të shkarkuar ujin. Po, duke filluar që tek kjo godina drejtorisë transporteve, drejtim drejtorisë transporteve, deri në Qafkashar, në 5 segmente, me qëllim që të kalonte ujë. Sollëm disa sisteme pompimesh për të kontribuar edhe me hedhje mekanike të ujit, me qëllim që të shpëtonim njerëzit dhe makinat. Dhe çuditërisht mu më vinë dhe më thonë që ke bë gabimet më dha, ajo është një projekt i firmosur nga filani, thash unë po unë filani, kryeministi thash merret është kryeminist, ai nuk merret me projekte rrugësh. Thash nuk e besoj që t'jetë futur kryeministi deri këtë trafik ndarse e rrugës që të bëhet pa ndërprerje. Thash sepse kjo kërkon kushte teknike. Edhe më thirrën në televizion në atë kohë dhe unë pa të keq, që është e vërteta, thash që Shqipëria ka nevojë për projekte infrastrukturore funksionale të qëndrueshme në raport me fatkeqësitë e natyrës, jo për piktura. Përmenda fjalën pikturë. Dhe këtu mora goditje. Tu ishte momenti i shkarkimit? Po, ishte momenti i lirimit nga detyra. Jo, lirimit. Pastaj nuk mu përsërit TND-ja, trupi i lartë drejtues, edhe automatikisht unë u detyrova që t'jap dorëheqje.
ku qëndronte problemi. Problemi unë aty mësova që kryeministri i Shqipërisë u implikote deri tek si do jetë trafikndarësja dhe çfarë trandafilash do mbjellën. Se ma tha drejtuesi teknik i kompanisë që kishte bërë punimet. Dhe ti ke prishur. Dhe nëse ju kujtohet, fill mas kësaj ngjarje është prishur segmenti përballë karburant kastratit ose pak më këtej ish antenat dhe janë bërë 2 tumbina të mëdhaja që u devijuar rrugalimi për të kaluar ujërat nga lartport dhe nuk ka më probleme. Çka do të pse përmenda këtë? Pra një investim korrekt. Nëse ti kryen investime sipërfaqësore të bukura, por ju funksionale në pikë të investimeve nëntoksore për kullimin e ujrave të larta dhe të mesme, të cilat janë detyrime të projekteve të këtyre objekteve. Pra janë pjesë e rrugës këto kanale dhe këto tumbina. Kanalet anësore janë pjesë e rrugës. Kjo është situata. Tani çfarë ndodhi? Kjo është infrastrukturë kritike. Kjo lidhet pikërisht me atë sigurisë kombëtare. Të tregova atë për të dalur tek argumenti. Shiko, të paktën ka 5 vite që specialistët dhe ata avokatët që mundohen të mbrojnë qeverinë edhe kompanitë e ndërtimit përkundrejt parave, përkundrejt pagesave, unë i quaj njerëz të vegjël, të cilët shiten për pak para. Faktikisht, në këtë segment ne kemi patur hekurudh, në të cilën kanë kaluar mbi 20 vagona të lidhura njëra pas tjetrit, që kanë transportuar hekur nikel, që nuk kanë transportuar. Pra sasi të rënda, shumë të rënda. Pikpamjet e ushtrimit të peshës në tokë, nuk ka sot më shumë. Problemi është që sot është prishur struktura e tokës, duke filluar nga prishja e shtratit lumit, e cili është një bazament për të mos lejuar rrëshqitjen e shtresave, dhe në aspektin e kryes punimeve për një aks rrugor me 4 korsi superstrad, nuk është përdorur pilotat që të futen në shtresën shkëmbore që mban të shtyllat e betonit, të thella. Pra, që të lidhi shtresën me shtresën. Nëse ka një shtresë të rrëshqitshme, pra këto i nxjerr studimi gjeologjik. Dhe unë i di këto sepse sa herë kishim probleme të infrastrukturës kritike, shërbimet gjeologjik paraqiste një raport të hollësishëm dhe ja vinte në dispozicion kompanive për t'i përdorur si teknika të punimit për të mbajtur këtë apo të segment. Se çfarë kjo princ, që kupton gjithë kjo urë këtu? Po sepse presioni, shiko çfarë është bërë. Kompania përveç se ka prerë shtratin e lumit, pra i ka prerë atë bazamentin që mban. Dhe mund të rrshkasi, po thuat. Dhe fillojnë shtresat. Por ka një problem tjetër. Duke bërë grumbullimin e inerteve në luginën mbi ujër, ka pasi prua aty kanë përshtypën, ë? Po, ato kanë bërë një mur, po ndërkohë e kanë mbushur, mund të ketë shku shtresa 10-15 metra me aluvione, me dhe, me granile, me këto. Dhe ata kanë bllokuar ujin aty? Po, janë mbi gopur me ujë nga rënja me intensitet i rreshjeve për një periudhë që pothuajse çdo ditë ka ra shi për të paktën 2 muaj. Ky fenomen ndodh gjithmonë. Tani se kjo është problemi. Të paktën pretendimet që bën qeveria janë për shkak të kushteve atmosferike, ndoshta edhe gjeologjike të gjës. Jo. Pra nuk është dorë e njeriut apo investimet. Jo. Në rast se ti e bën mbushjen me dhe nuk e bën mbushjen me çakull, që të depërtoj ujin thua. Po që të filtrojnë ujrat edhe të lësh tubacione për ta filtruar ujin, po në rast se ti e mbyll me mur dhe pastaj mbush me dhe pastaj e ngjesh këtë dhe pastaj të bie dhe shiu në mënyrë të vazhdueshme për 2 muaj, normalisht që ai të shpërthej. Nëse ti vendos tubat e filtrimit, pra e keni pa disa mure që mban mbajtse dhe shpohen vrima me tuba kauçuku, ata kullojnë ujrat e tepërt. Se në rast se ti e izolon komplet dhe nuk i vendos këto filtrime të skarpatës që ti po e mban me mur apo me beton, normalisht që ai ka për të kputur. Po të shkesh në rrugën e Arbrit, autoriteti rrugor shqiptar, nëpërmjet kompanisë kontraktore, bëri një prit në një prua që është prua, s'është lum. Nuk është si lumi i shkombim, po prua. Prua që vjen nga Morrizi, që zbret poshtë. Dhe
brenda natës, atë digën që vendosin këto, atë pritën, që e ngritën 5 metra, e këputi proj në mes. Aq fuqi proj. Po sepse mblidhen aluvionet, inertët, uji dhe bëhet rritet presioni. Kur ti nuk ke përdor pilota me beton dhe hekur, po ke përdor një prit me protobeton. Tani qeveria pretendon kështu. Ju jepni këtë shpjegim tjetër, Prençi. Tani çfarë ka ndodhur aty? Pse nuk është bërë për shkak me pilota? Atje janë ngërshëtuar dy gjëra. 3 fenomene. Spari është prerë dhe është bërë grop në lumin e shkombinit, duke i krijuar mundësinë që të rrshqasin shtresat. Pra është heq bazamenti që mbante shtresën e shtrir, po themi tapetin. E qartë. Tapetin e një shtrese, formacioni argjile, po themi. Pra ja ka heq bazamentin e poshtëm. Pra e bën të rrshqishme gjë. E bën që të rrshqas. I krijon mundësi fondi që të lëvizet. Okej. Po lehet kush i dha aty për të gërryer tash, se kjo është e çuditshme. Se kjo që nga shumë me koklavitur. Tu kanë kompania që që i jepet koncesioni ose tendri për të bërë rrugën, ajo mendon që është pronar edhe lumit edhe malit, të mund ta shkërmojë që si doj. Lehet mjedisore dhe lehet e shfrytëzimit, sepse si rregull inertët ti du t'i prodhosh vetë në një gurore të licencuar me leje për ta shfrytzuar, por jo në shtrat lumit. Jo për të prish formacion. Zhavorin. Po pse duhet zhavor? Po për betonin. Po jo, e keni gabim. Do bëhet ura me beton në zhavor. Po jo, e keni gabim. Me çfarë do bëj? Betoni nuk lejohet të bëhet me zhavor lumi. Duhet bërë me granil të coptuar dhe rër. E keni shumë gabim, sepse lumi as përmbushi rrugën nuk lejohet zhavori lumit, sepse ka gurë të rrumullakat që rrshqasin. Kjo është gabimi pra, që në Shqipëri përdoret ata inerte, të cilat e kanë koston zero, edhe grabisin lumin. Jo, llogaritja. Se po thuaj që po të marrin çakull, ju kam shumë kosto prodhim, s'do marrin do të coptojnë gurin e, a do të marrësh edhe copa gurit të mëdhej, do të marrësh edhe çakull 8, 5, 2. Po, mallësi dhe kokrave të. Dhe edhe për prodhimin e betonit. Nuk mund të marrësh për prodhimin e betonit të urës, do të marrësh zhavor lumit. Po që kemi parë ato fatdroma, ç'bën ato fatdromat aty, se po ndërtohet kjo rruga, domethënë nga Elbasani deri në Librazh. Unë po them kështu, Spaku duhet të angazhoj inxhinier dhe specialist të mirëfillt të rrugëve, por edhe inxhinier konstruksionit, të cilët duhet të japin detaje për megjithëse i ka projekti ato. Unë jam bindur që i ka projekti. Çfarë duhet përdorur? Po jo zhavor lumi. Një dhe e dyta, nuk mund bësh mbushje ti 10 metra me dhe pa vënë më përpara pilotat ose murin e betonit. I inkastruar në shkëmb. Nuk bëj fjalë për mur sipërfaqësor. Se një ditë të bukur mund të ndodhi që edhe këto murët, po që se nuk janë bërë brenda kritereve dhe standardeve, mundet që një ditë të bukur të palosen në të zënë në makinë poshtë. Shumë rrugë kanë rënë. Kjo është domethënë Qogus qafploç e një pjesë e investimeve të tjera. Unë po të them kaq. Përse nuk ka rënë rruga e Kombit? Terreni më malor i Shqipërisë, i cili në rajonin e Mirditës, të kuptomi drejt, e ka formacionin eroziv. Pra që rrëshqet. Po që rrëshqet, një lloj siç e ka rruga e Arbrit në Moris. Pra unë kam bërë shumë herë atë rrugë dhe kur tani që e mendoj, nuk kam parë me thënë të drejtën. Po përse s'ka ndodhur? Tani unë nuk di ta shpjegoj. Përse? Megjithse nuk mirëmbahet si duhet, ka probleme mirëmbajtja. Okej. Sepse abuzohet, mirëmbajtja e rrugëve abuzohet në gjithë Shqipërinë, në gjithë segmentet. Firmat vetëm morin para dhe nuk mirëmbajnë, nuk pastrojnë kanalet e sipërme të rrugës, të cilat grumullojnë balte, grumullojnë ujë dhe të cilat shërbejnë për degradimin e rrugëve, por gjithsesi domon 2009 kanë kaluar mbi 15 vite që është ndërtuar rruga e Kombit. Nuk ka asnjë segment, nuk ka rrëshqitur asnjë segment. Qoftë edhe një mur mbajtës. Punuan mirë. Vetëm në vitin, mos gabojmë, në vitin 2007, në 2007-ën, për shkak të punimeve që pa të kryer një karburant në Betoja, atje në pa të rrshqit mali. Edhe atje prandaj në Reps kam përshtypjen. Po pra, prandaj ndodhi rrëshqitja. Ndodhi rrëshqitja sepse prehen skarpatin e malit. E prehen shumë për të bërë ndërtime dhe një ditë bukur rrëshqiti mali se ishte prerë skarpata. Pra ishte gabim teknik i kompanisë private që bënte investimin privat për të ndërtuar karburante dhe
siç duket, inxhinierët nuk e parashikuan këtë. Mendimi i inxhinierëve gjeolog me sa duket nuk ishte marrë dhe ndodhi ai hataja që doli komplet pika e karbonatit nga ana e sipërme doli poshtë rrugës. Pra ndodhi rrëshitja. Po jo e rrugës, pra nuk ka rrëshit shtrati i rrugës. Nuk kanë rrëshitur muret mbajtëse të rrugës kombit. 15 vite investim. Çuditërisht, investimet e kohëve të fundit, të 6 viteve të fundit po i marrim, bypassi i Vlorës ka rrëshitur. Rruga në dalje të tunelit të Llogaras drejtimi i Marës ka rrëshitur. Tuneli i Skërficës, në hyrje tunelit Skërficës ka rrëshitje, ka probleme. Rruga Korçërsek ka rrëshitur. Ajo Rajnjer Mira jo. Çukës Qaflloq ka rrëshitur në 4 segmente. 4 segmente? Janë të dhënë transmetuar nga mediat. Unë i kam shkelur në 4 vende të ndryshme. Në 4 vende të ndryshme. Për te asaj çfarë është bërë me projektin, si janë bërë ura, si janë bërë tunela. 20 kilometra rrugë është nduket ajo? Nuk e di se, për që nuk e di, okay. Ajo me sa di unë është tek rreth 40 kilometra rrugë. 39 kilometra. I bie çdo 10 kilometër ka një rrëshitje. Dhe i ka kushtuar shtetit shqiptar rreth me di korsi, me rrugë e kategorisë parë, i ka kushtuar shtetit shqiptar 260 milion euro. 260. Pra, llogaritë i ka shkuar gati 10 milion euro për kilometër. Të paktën 7.5. Dhe sot aktualisht nuk qëndron. Pse nuk qëndron? Çuditërisht traseja që është bërë, pjesa e trasesë që është bërë në vitin 2009-2011 nuk është dëmtuar. Vetëm ajo që është bërë vitet e fundit. Dhe kryeministri i Shqipërisë kur e ka inauguruar, tha, kjo rrugë na shkoi shumë gjatë, sepse projekti ishte bërë keq nga ata më pashmit, na u desh të korrigjojmë projektin dhe na u desh të këtu. Doli që investimi në pjesën që ka bërë qeveria Rama 3 ishte më skandalozi. Dhe në atë segment ka rrëshqitur të paktën në 4 segmente, brenda asaj gjatësie ku ka hetim për këto Prençi? Ka ndonjë hetim? Patjetër, ka filluar hetimi. Kush e ka marrë përsipër? Prokuroria e Elbasanit apo me sa di unë, Prokuroria e Elbasanit, një pjesë e ka Prokuroria e Korçës për shkak të territoreve, por nëse do ketë të implikuar zyrtar të lartë shtetit, normalisht që i kalon spakut. I kalon spaku. Patjetër, se ka të bëjë me autoritetin që ka bërë. Mendon se gjenden fajtor këtu? Patjetër që ka fajtor, sepse këtu nuk bëhet fjalë që s'ka fajtor. Jo, ka rënë shumë shi. Realisht domethënë që nga nëntori, edhe deri tani në shkurt, këtë teori që ka rënë shi dhe ka ka prish rrugët mos e përmend. Sa shturp na dëgjoj kush. Jo, po bëj për kontrapedal bisedës, ëh. Shiko, nuk është Shqipëria vendi që bie më shumë shi. Rrëshitje rrugësh mund të thotë dikush ka edhe në vende të ndryshme të botës bien ura, bien kështu. Kështu thon zyrtarët, kjo që them unë, nuk po e them unë, ëh. Problemi që ndron. Se po të më pyesësh mua, unë e kam përgjigjen. Këtu që ne nuk ka rënë rruga, ka rënë sistemi, sepse të gjitha investimet, 30 investimet më të kushtueshme të Shqipërisë në 10 vitet e fundit kanë rënë të gjitha. Ma gjej një që s'ka rënë. Ky është korridori 8, është pjesë kritike e infrastrukturës së NATO-s. NATO-ja normalisht kërkon, domethënë i duhet kjo rrugë për ta përdorur për çështje të sigurisë, sepse e lidh me Greqinë, është domethënë ku kalojnë transporte pafund. Atëherë NATO ç'mendon për këtë? Atëherë le ta kërkoj spaku ose prokuroria ekspertizën e NATO-s, sepse NATO ka inxhinier të mirëfillt. E bën dhe NATO një ekspertizë. Po le ta bëjnë. Le ta thrasi prokuroria, të kërkojë ndihmë që t'i bëhet ekspertizë. Ka kushtuar kaq, tendri është kaq, na ka ndodhur ky problem. Përse na ka ndodhur? Kanë këllçe që qeveria shqiptare ta kërkojë ekspertizën e inxhinierëve të NATO-s për investimin sa pare paguhen për kilometra dhe pse ka ndodhur kjo? Sepse po të vinë ekspertët e NATO-s në mënyrë kategorike do i gjej nga aja tek zhoja në shkelje. Deri tek ajo që thet i përgatitja e betonit me zhavor lumi. Po sa aty kam parë pafundësisht domethënë që vetëm nuk lejohet. Me kushte teknike, të paktën unë që kam folur me inxhinier, ndoshta më kanë gënjur, po nuk besoj të më kanë gënjur inxhinierët, duhet çakull i bluar. Çakull guri. Për shkak të formacionit që ka çakulli që më nuk rrëshket, lidhet dhe nuk ka gur trumbullakët. E kupton? Madje edhe kur bëhet asfalt
nuk lejohet, është mirë të përdoret kjo. Me çakull, në fakt të asfalti çakull, me çakull. Nuk lejohet të bëhen me gur zalli, me zhavor të përzierë. Jo, në përgjithësi me çakull është. Kjo është të paktën çfarë të thonë. Rëra e lumit përdoret vetëm për suva, për suvatime. Suvatuar. Por jo në mënyrë kategorike për këto tjera. Ka mundësi të letë rikuperimi kjo situatë? Çfarë do na kushtojnë shqiptarëve kjo punë, Prençi? Do na kushtoj patjetër. Çdo punim pa cilësi të kushton sepse kërkon ndërhyrje, kërkon shtesë fondesh, por unë këtu dësha të ndalem pak. Nëse vërtet qeveria shqiptare nuk i ka futur duart në thesin e parave të kompanive, por ju ka dhënë vërtet tenderin konform procedurave legjislacionit, po, ligjore, le të kërkoj që kompanitë ta bëjnë me paratë e veta, ta korrigjojnë çdo punim të bërë gabim me parat e kompanive, në mënyrë kategorike të mos marrë risk qeveria shqiptare. 0. Dhe e dyta, çdo kompani të cilës i kanë rrëshqitur rrugët, muret mbajtëse, pilotat mbajtëse, murat e skarpatave, cilësia e asfaltit, cilësia e urave, të procedohen për të mos patur të drejtë për të konkuruar në gara me fonde publike për 10 vjetë. Po e bori qeveria shqiptare këtë, Andi, me ndiq me vëmendje. Ti do t'i përjashtosh gjithë, Prençi. Kush do ndërtoj pas? Do të vinë kompanitë serioze të Evropës. Do të vinë kompani gjermane, kompani italiane, kompani franceze, nga më të ndryshme, le të vinë t'i bëjnë. Shiko, cila kompani... Nuk ndajnë lek me ne. Të lutëm, cila kompani gjermane nuk ta bën 1 kilometër autostradë. Nuk ndajnë lek me ne, Prençi. Jo me 20 milion euro, por me 10. Çdo kompani gjermane të garanton ndaq në mal për të shkuar drejt Kuksit, ndaq për të shkuar në mal drejt Dibrës, ndaq në ulësirën perëndimore për të bërë korridorin e 10. Me 10 milion, ndërkohë që kompanitë shqiptare po e bëjnë me 20 milion. Më ka nga ato teori që thonë, po ne nuk kishim para dhe na u dësh ta bëjmë me partneritet publik-privat. Atëhere, të lutëm shumë. Po? Ne a më shumë para kemi, ne ma mirë që të morim një kredi dhe për 10 vjetë ta paguim 2 fish, morim një kredi në bankë dhe ta paguim 2 fish për 10 vjetë dhe do na shkoj nga 10-20 milion kilometri. Po e din ti se sa na shkon rruga e Thuman Kasharës ne, 1.3 miliard euro për 30 vjetë. 1.3 miliard. 1.3 miliard, ndërkohë që investimi nuk është më shumë se 120 milion euro. Dhe po të merrshim kredi në bankë do na shkote 200, po ja do na shkote 300, po ja 400, 500 po deshe ti. Po prapë është 2 fish. Po jo 1.3. Është me leverdi që të morim kredi në bankë dhe të lajmë 500.000, apo për 30 vjetë të punojmë ne për Belinda Ballukun e Bashkimunit. A 20 kilometra është. Dëgjoj Andi, unë po them, e di cili është testi i përjashtimit të veprimtarisë kriminale nga zyrtarët e lartë shtetit, të fillojnë procedurën. Çdo kompani, të cilës i kanë në rrugët, ti riparoj dhe ndërtoj me standardet Bashkimit Evropian me parat e veta. Dhe një herazi... Kur e dorëzon kompania rrugën? Më momenti që është kolauduar dhe shteti e merr në dorëzim? Asnjë rrugë në Shqipëri nuk është e kolauduar. Kjo është fatkeqësia më e madhe. Tuneli Llogaras është i kolauduar. Rruga e Arbrit e pa kolauduar. Po mirë, po mos ndoshta kjo janë pjesë përgjegjësinë kompanive tani. Kështu i bie. Po pse nuk është kolauduar? Po unë s'e di. Po pse nuk është kolauduar? Sepse nuk firmosin inxhinierët duke ditur parat, i thotë. Në një kohë kur e ka marrë përsipër për ta bërë me paratë e veta dhe pastaj për t'i marrë me këste për 30 vite. Këtu qëndron edhe problemi. Le të zhvishën nga kompleksi, le të tregojnë që janë të pastër apo të papastër, të detyroj me vendim. Kompanitë t'i detyrojnë të bëjnë rrugët me shpenzimet e veta, me buxhetin e tyre, ose për ndryshe, autoriteti rrugor shqiptar të fillojë të vejë në veprim mekanizmin për përjashtimin e kompanive, të cilat kanë bërë ndërtim, kanë bërë investime pa cilësi, pa qëndrueshme të infrastrukturës kritike. Dhe përjashtimi të bëhet për 10 vite. Dhe t'i hapet rrugë ardhjes kompanive serioze për të bërë rrugët në Shqipëri. Ne përjashtuam kompanitë amerikane, thash dhe një herë, kështu që pak e vështirë është. Po pse mos përjashtohen kompanitë shqiptare? Pra këtu qëndron edhe themra Akilit, sepse janë të interesuar sepse aty ndahen parat. Atëre,
Një tjetër çështje, Prençi besoj me këtë jemi okay. Ju më herët thatë që të paktën për këtë çështje të infrastrukturës, që përfshihet infrastruktura kritike, ju propozoni që Presidenti i Republikës të paktën të mbledhë Këshillin Kombëtar të Sigurisë dhe të bëhet një trajtim i situatës. Sot aktualisht 1/4 e Shqipërisë as nuk vjen dot në spitalin Tiranë dhe as nuk shkon dot askush në Korçë. Vetëm një qytetar mund të shkojë. Kryeministri i Shqipërisë që përdor helikopterët e ushtrisë Kugar, sepse nuk i dihet se ku e ka helikopterin qeveritar. Dhe u pa në Korçë dhe në Vlorë me Kugar. Kugari është helikopter që përdoret nga forcat ushtarake për ndërhyrjen në operacionet e emergjencave civile. Po është më i sigurt? Po si helikopter, pra është më i sigurt se ai që ka kryeministri? Jo, po se ka ngatishmëri. Dhe përdori. Ai mund, nëse, shikoj ku qëndron problemi. Nuk qëndron problemi te siguria e fluturimit të kryeministrit. Atë le ta vlerësojnë autoritetet. Problemi qëndron që kryeministri i Shqipërisë mund të shkojë në Korçë se shkon me helikopter. Kurse një qytetar i smur i Korçës nuk mund të vitë bëjë dializë në Tiranë. S'mundet me ardh, duhet shkojë në Greqi, nëse mundet me shkuar. Ose ti bjerë rrugëve alternative. Ju e dini që 35.000 qytetar kanë netur mbi 13 orë në rrugë të bllokuar në Librazht. Në ditën e bllokimit rrugës, në datën mos gaboj 20. Kjo na çon edhe tek puna e policisë së shtetit. A duhet ta mbledhi, a e çmon Presidenti i Republikës që është cënuar siguria kombëtare kur 1/4 e Shqipërisë nuk vjen dot në Tiranë, kur nuk funksionon korridori 8, kur nuk ka lidhje me shtetin pjesën jugore të Maqedonisë në doganën e Qathanës dhe në zonën e Kapshticës apo në doganën tjetër të jugut të Maqedonisë në Goric, pra apo në Tushëmisht, këtë ta vlerësoj Presidenti i Republikës me gjitha autoritetet shtetërore, të cilat janë pjesë e Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Por mua më interesojnë qytetarët shqiptar. Të paktën ditë them që rreth 300.000 shqiptarë që banojnë në Ersek, në Korçë, në Librazh, në Prenjas, etj. Në gjithë zonat, në Devoll etj. Dhe gjithë ata që duan të shkojnë në Korçë apo duan të vinë korçarët në Shqipëri, domethënë është ndërprerë e rruga e vetme e komunikimit koridori 8. Kaq dëm kam përshtypjen as shërbimet që nuk na duan të mirë nuk do na i bënin, se do të kemi parasysh që urat janë infrastrukturë kritike që ruhen edhe mbikëqyren shumë fort, në vendin ton. Prandaj Andi e çmoi unë të arsyeshme të sjell në vëmendje të Presidentit të Republikës që e ka edhe këtë të drejtë. Ta mbledhi Këshillin e infrastrukturë kritike, pra. Ta mbledhi Këshillin e Sigurisë dhe ta vlerësoj pse ndodhin këto gjëra, sepse në fundit vetëm mjafton që ta mbledhe, edhe aty të debatojnë krerët e shtetit shqiptar, e pushtetet ekzekutive, institucionet e sigurisë, normalisht që do thotë që po vërtet këtu do ndjehen më të përgjithshme edhe kompanitë që bëjnë ndërtimin, nuk do të pranojnë më të japin 50% qeveritarëve. Thonë jo, se duhet me bërë rrugën me cilësi, se nesër... E qartë, na përjashtoni. Problem. Një tjetër çështje Prençi që do të ndalemi, kemi këtë çështje edhe një tjetër shkurtimisht në fund, do ndalemi tek policia e shtetit. Drejtoria e Standardeve Profesionale e Policinë e Shtetit ka marrë masa disiplinore ndaj ish-drejtuesve të policisë së Lezhës dhe bëhet fjalë për ish-zëvendësdrejtorin përendin Policinë e Lezhës Taulant Gjokon dhe ish-shefin e komisariatit Ortion Gjini, po ashtu dhe për ish-drejtorin e policisë Ortion Gjoni, ndjes, edhe për ish-drejtorin e policisë së Lezhës Altin Mena është vendosur ulje në gradë për 5 vite. Tani, këto masa kanë ardhur sepse është gjetur një shtëpi bari, një kazino aty ishte lejuar në qendër të Lezhës. Tani çfarë po ndodh në Policinë e Shtetit? Shemsi Prençi, është një organizat apo një strukturë që ju her pas here shprehni që i keni dhënë shumë nga jeta juaj. Ç'kupton me këto lëvizje? Për të korrigjuar diçka, antarët e organizatës policisë i kanë unë i kam dhënë rinin, sepse e kam patur profesion që në moshën 18 vjeç dhe kam punuar për rreth 28 vite në Policinë e Shtetit. Problemi qëndron që në ato organizatë kanë dhënë jetën mbi 250 punonjës policie. Në periudhën e tranzicionit po flas, sepse është kjo që përdorur nga politika. Unë jam i vetmi drejtor policie që kam dhënë ish drejtor policie që kam dhënë dorëheqjen, pasi kam denoncuar korrupsionin qeveritar. Jam larguar. Sepse e shisha veten më trim duke vesh gjaketën civile se sa në uniformën e policisë, pasi atje e prorët servil të politikës mundohen të shfrytëzojnë duke të keq përdorur.
Unë nuk kam pranuar të çojnë në rrugë të gabuar Prençi si drejtor policie? Të çojnë. Nëse ti nuk je trim dhe i fortë për ta përballuar, nëse ti nuk ke autoritetin dhe integritetin tënd dhe moralin, dhe dorëzohesh. Po sot ndodh kjo me të tjerë drejtues? Sot janë shumica të marrën peng. Ne kemi prodhuar, ne kemi drejtorin e policisë shtetit që ka ardhur duke ndryshuar ligjin, duke orientuar ligjin. Shiko, në Shqipëri prodhohen ligje. Prodha ndryshoi ligjin? Po ç'lidhje ka prodha ndryshoi ligjin? Prodhohen ligje për t'i dhënë pasuritë kombëtare kompanive dhe bizneseve private, prodhohen ligje për të quar një person që i shërben botës krimit për ta quar drejtor përgjithshëm policie. Dhe ndaj është e pamundur, si ka mundësi, çfarë nuk ndodh në Tiranë, çfarë nuk ndodh në Durrës. Se kemi parë ne Ilir Prodën që të shkarkoi, të penalizoi drejtorin e policisë Durrësit, apo të Vlorës, apo të Firit, apo të Elbasanit, në mënyrë kategorike. Ku shkon Proda? Shkon ke shefi i komisariatit policisë Dibrës, shkon ke shefi i komisariatit dhe zëvendës drejtori Perendin. Shiko, zëvendës drejtori i policisë Perendin, Lezhë Taulant Gjoka është një ndër oficerat me integritet më të lartë. Unë e njoh personalisht Taulantin, sikur ka qenë nga koha që ka pasur, domethënë, ka qenë shefi i trafikut në Tiranë. Është i përgjegjshëm si djalë. Unë garantoj vetëm një gjë. Nëse e ka pas nga paaftësia, le të jepshin masa tjera disiplinore. Për sa i përket implikimit në veprimtari kriminale, për të favorizuar grupe kriminale, Taulant Gjoka nuk e ban. Kur nuk e ban. Atje ju nuk e përmendet është dhe ish zëvendës drejtori Perendin për luftën kundër krimit. Unë 3 përmenda se 3 kisha këtu. Është dhe ai i ndëshkuar zëvendës drejtori Kujtim Gjoka. A Kujtim Gjoka, po ndjes zëvendës drejtori për krimet, ndjes. Kam harruar unë ta lexoj. Kam në tekst, po. Është vendosur shtyrje afatit të gradimit. Po. Ndërkohë që ky person është personi përgjegjës për çështjen e kazinove në mes qytetit, se kazinot në qytet nuk i kishin qytetarët. Kush i kishin? Se ka thënë policia e shtetit kush i kishte kazinot. Kush i kishte lojrat e fatit. Se ka thënë kush e kishte 1100 rënë të drogës. E kupton çfarë policie kemi ne? Në qendër policia përgatit komunikatën, njollos oficerët e policisë dhe nuk tregon kush grup kriminal kishte. Shpinë e barit dhe lojrat e fatit. Ore, kush janë emrat? Ti mendon që në Tiranë lojrat e fatit mund t'i majë Andi Bora? Po, jo nuk ka majë doma. Jo, janë burrat tjerë ata. Po, ata burrat e tjerë pra. Po për policia e shtetit pse si përmend emrat e atyre? Pra policia e shtetit, drejtori i përgjithshëm i policisë nëpërmjet komunikatës ose drejtorisë marrëdhënies me publikun, dele thot emrat e oficerëve për t'i denigruar, pse janë të gjithë nga Veriu, pa përjashtim të gjithë nga Veriu. Dhe nuk thot se i njëjti fenomen qëndron dhe në Vlorë, dhe në Durrës, dhe në Elbasan, dhe në Fier, dhe në Berat, po desheti, edhe në Gjirokastër, edhe në Korçë. Pra nuk e thot këtë drejtori i përgjithshëm i policisë. Por drejtori i përgjithshëm i policisë nëpërmjet drejtorisë marrëdhënie me publikun nuk thot edhe kush i kishte lojrat e fatit dhe kazinot. Pse nuk e thot për shembull, nëse ju bëni këtë argument, pse nuk e thot? Sepse, shiko, drejtori i përgjithshëm i policisë e ka përdorur këtë për t'u hakmarrur ndaj drejtorit policisë të Lezhës, sepse drejtori i policisë Lezhës ka bërë një gabim. I ka bërë një mesazh kryeministrit të Shqipërisë, ku ankohet për drejtorin e përgjithshëm që nuk i mbështet në raport me luftën kundër krimit. Ku e dim ne se ku i paguajnë parat grupet kriminale që mbajnë kazino dhe lojra fatin Lezhë, në Shkodër, në Elbasan e tjerë, ndoshta paguajnë drejtorit përgjithshëm. Dhe mundet që një ditë të bukur ti për të justifikuar këto shkarkime dhe largime të oficerave, e ke bërë për të justifikuar që ja kush na i bën këto punë. Prençi kam një tjetër pyetje. Ti mendon që lojra fati dhe kazinot paligjshme ka më shumë Lezhë apo ka në Tiranë? Si e mendon ti? Po me shumë e thjeshtë. Atëherë të lutem shumë. Ka më shumë Lezhë apo ka më shumë Durrës? Nuk ka lagje Durrësit që s'ka kazino. Janë qytete të mëdha, kështu që. Atëherë, nëse drejtori i përgjithshëm i policisë nuk është i marrur peng nga grupet kriminale, le të fillojë të godasë në Tiranë, të godasë në Durrës dhe pastaj çojë Lezhë. Le ta shkarkoj nga detyra ta fuzë dhe në burg Altin Menën. Po jo ta bëj shembull Altin Menën për grupet kriminale të cilët e din shumë mirë Ilir Proda, që i ka favorizuar ish ministri i drejtësisë Ulçimania si drejtuesi politik i qarkut Lezhës. Dhe ju ka kriju këtë hapësirë.
për të ngritur kazino, për të ngritur lojra fati, me qëllim që ti shpërblenin për t'u dhënë vota. Okej, këto janë pretendimet që ju keni. Jo, si kam unë. Mirë, dakord. Si kam unë, i ka organizata policisë. Okej, në rregull. Shiko, unë ta thash, sa që mbajnë uniformën, Po, janë të trembur kur rrinë në uniformë. Unë kam zgjedhur rrugën e trimërisë me xhaketën time. Po të kisha mbaja uniformën, edhe unë do isha më frikacak, se do bësha servil për t'i shërbyer reprorit. Por jo, se kam pranuar këtë. Integriteti dhe personaliteti im është që unë t'jem qytetar i lirë dhe ta them gjën ashtu siç është. Dhe mua më kanë thënë oficerat, kjo është bërë hakmarrje. Dhe ti merre Altin Mena. Ta ulan Gjoka. Oltion Gjoni. Tjetri, ai shefi komisariatit të Dibrës, po janë dëshkuar disa dhe pikëri, po pse nami u bë në Dibrë dhe në Lezhë? Unë jam dakord që Lezhë ka probleme me kriminalitetin, me përplasjen e grupeve kriminale. Po këtë detyrë ka zëvendës drejtori për hetimin e krimit. Po atës çaj kanë bërë, kanë lënë aty. Po prem kur policia e Lezhës, me qenë se ju përmendni vrasje dhe ju keni thënë që janë, më thënë, mbi 17 viktima për një periudhë shumë të shkurtër, disa vjeçare. Tani, jo, për 3 vjet kam thënë, vetëm nga një përplasje e 2 grupeve janë mbi 17 viktima. Edhe kjo është ngjarje reale. Vetëm për një 5.000 lekë, 7.000 lekë në karburant, midis 2 fisëve kanë ngjarjet ngelin pas bardhur. Kur policia haset me problematika të tilla, që lejohet kazinoja, po themi, lejohet shtëpia e kultivimit të kanabisit, tani a mundet ne të presim të ngrejmë pyetjen që policia pse nuk i zbardh vrasjet? Më thënë, duke sikur na bie edhe si pyetje kjo. Si e gjykon? Andi. Se po më thoshe që për shkak të urdhrave të shefit, një drejtor policie, një drejtor qarku keq orientohet, keq menaxhohet. I bie që gjithë struktura e policisë keq menaxhohet pastaj aty? Andi, është bërë një segment rrugor nga Shëngjini deri në Baksriol të Velipojës, që nuk i kalon më shumë se 12 kilometra. Për hatër tënd. Ja po e bëm 15, do ndi ta bëjmë 20. Kosto e ndërtimit të asaj rruge i ka kaluar mbi 70 milion euro. I është bërë jehoën rrugë panoramike e bukur nga kryeministri, nga gjithë këto gazetarët që marrin malet për bë një foto dhe një selfie. Dhe çuditërisht kjo rrugë ra. Tani ka ra një segment. E ka bërë kompania që ka bërë Thuman Kasharen. Dhe po kjo kompani sot ka tërhequr rreth vetes 300 punonjës policie ditë për ditë, sepse do të bëjë një fshat turistik në Baksriol. Policia e shtetit nuk merret me luftën kundër kriminalitetit, por merret për sigurimin e punimeve të një kompanie për ndërtimin e një kompleksi turistik në Baksriol. Ndërkohë që 3 nga familjet e Baksriolit me vendim gjykatat të apelit formës prerë është provuar që janë pronar toke në vendin ku po ndërtohet kompleksi turistik. Çka do të thotë që policia të paktën nga momenti i daljes së vendimit të gjykatës duhet të ndërpresë çdo mbështetje me punonjës policie. Njerëz që s'e ka për detyrë ta mbështesë fare kompaninë private, se duhet marr polici private etj dhe duhet t'ia garantoj policia bashkiake, sepse policia bashkiake ndjek zbatimin e projekteve dhe të vendimeve të miratuar nga qeveria ose nga bashkia në territor të bashkisë. Policia e shtetit është vetëm për të shmangur konfrontimet dhe për të parandaluar ngjarjet kriminale. Por që të shkojë policia e shtetit për të mbrojtur makinat e një privati, kjo s'do të ndodhë. Ne kemi tash 2 muaj. Ne kemi 2 muaj që forcat e ndërhyrjes shpejt. Policia e Shkodrës janë komplet në Baksriol. Pra, policia e shtetit angazhohet në mbrojtje të interesave të një oligarku ose të një biznesmeni dhe ndërkohë në mënyrë kategorike nuk merret me detyrën dhe misionin që ka. Normalisht që në territor Shkodrës ka me shumicë shtëpia bari, ka kultivimi të bime narkotike dhe në natyrë me shumicë, nga Vermoshi e deri në Velipoj. Atëherë, policia e shtetit a duhet merret me këtë problem apo të angazhojë forcat e policisë? Policia e Lezhës a duhet merret me këtë problem apo me problemin tjetër? E dini ju që janë dëmtuar 4 ura në Luminmat
vetëm si rrjedhoi i shfrytëzimit barbar të shtratit të lumit nga ato inertët që diskutuam ne. Që marrin zhavor. Pa leje mjedisore. Edhe shumica e kompanive janë kompani strategjike që punojnë me fondet publike. Po më thua që policia si ndalon? Absolutisht në mënyrë kategorike bile shkoni i ndaron të gjithë ata që kanë lidhje me qeverinë. Duke filluar që nga linja inerteve të Salillarit në zonën e Rubikut e deri te kompanitë tjera që i kanë deri në delta në Adriatik. Pra, atëherë, si mundet që ne të pretendojmë për kontrollin e territorit kur policia e shtetit nderon çdo ditë kompanitë private që bëjnë punë publike me qeverinë shqiptare dhe kanë linja inertësh, kanë lavozhiere në shtratin e lumit mat dhe e përdorin non-stop 12 muaj në kundërshtim me ligjin dhe nuk merret në përgjegjësi penale për krime mjedisore asnjë nga kompanitë e inertëve. Si është e mundur? Në një kohë kur shteti, pra ka një drejtori në drejtorinë e përgjithshme të policisë, që quhet Drejtoria e Krimit Ekonomiko-Financiar kundër korrupsionit e pasimit para të tjerë. E qartë. Kjo akmarrje që ju thoni ka nisur brenda policisë së shtetit, do ta dëmtoj rënd të strukturë këtë organizat? Shiko, para ca ditësh është përfolur dhe për një përplasje aty në Kupol, jo? Ka përplasje plot. Jo më larg se para 5 ditësh ka dalë një vendim i gjykatës apelit ku një nga ish shefat e komisariatit që i pezulluar i denigruar nga drejtoria e përgjithshme nëpërmjet drejtorisë së standardeve, fitoi gjyqin dhe doli i pafajshëm. Ndërkohë që ai ka dhënë dorëheqje dhe është larguar nga policia e shtetit dhe ka deklaruar që unë nuk punoj më gjallë në policinë e shtetit. Shikoj, nuk është luks të përjashtosh e të largosh ca njerëz me integritet që kanë ngelur policinë e shtetit. Shikoj, policia e shtetit rreth 90% i ka punonjës të rolit bazë, të cilët janë punonjës policie. Ata nuk kanë mundësi të korruptohen. Korrupsioni më i madh i tyre 2000 lekë për të parkuar një makinë. Nuk i vjen e keqja Shqipërisë. Unë jam kundër edhe asaj. E qartë, patjetër. Kundër korrupsionit. Sepse imazhi i policisë së shtetit prishet edhe me 2000 lekëshin. Imazhin, në pikpamjet imazhit. Por këtu nuk e kemi luksin që të mendojmë për imazhin që të prish punëtori i policisë, kur drejtori i përgjithshëm i policisë, ish drejtori të shkon të merr makinë një nga trafikantët e drogës, ky tjetri të shkon të vihet në dispozicion të grupeve kriminale për t'u marrë leje ndërtimi, për t'u siguruar policinë, për t'u mbrojtur investimet strategjike si investitor strategjik në komplekse turistike në Bregdet. Pra nuk është ky misioni i policisë së shtetit. E nëse drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit dhe drejtorët e policisë së qarqeve merren peng nga politika dhe grupet kriminale, qofshin këta edhe kompani ndërtimi, po që janë të miksuar me grupe kriminale, se janë bërë bashkë tani, edhe s'merret vesh kush është i pastër, kush i papastër, atëherë ti s'ke më drejtor policie. Ti ke koordinator të botës së krimit për mbarvajtjen e investimeve në infrastrukturë. Okej, faleminderit Premshi për këtë pjesë. Ndalemi shkurtimisht tek ajo se çfarë po ndodh në Meksik. Nemesio ose Guerra Cervantes është i njohur ndryshe si El Mencho, ka qenë drejtuesi i Jalisco New Generation Cartel, domethënë në Meksik, dhe e vran duke shkaktuar një revolt të papar të bandeve atje dhe duke djegur qytete, aeroporte, porte. Çfarë ndodhi? Ka që rëndësishme ishte ky personazh Premshi? Ish oficer. Po. Ish oficer special. Si e ndërtoi këtë botë, domethënë si arrit domethënë që gjithë bandat reagojnë? Bram është kapur një punonjës policisë, ish punonjës i policisë shtetit shqiptar në Merdare duke futur 1 milion euro në Shqipëri. Po, në komisariatin 5 të Tiranës punonte. Sot është përjashtuar nga radhët e policisë. Po ç'lidhje ka, kjo nuk ka fare lidhje. Jo, po ta jap për informacion. Po e kam këtë informacion. Problemi qëndron kështu. Grupet kriminale janë shumë të kujdesshme në rekrutimin e antarëve të grupeve. E rekrutimeve. Në rast se policia e shtetit në procedurën e rekrutimit të policëve të ri e mbyll një sy edhe një vesh, edhe i merr policët 30 kg që t'i merr era, pa kritere fizike, mendore, intelektuale. I merr, por i merr në radhët e patronazhistëve për të plotësuar tekat e organizatave të partisë. Grupet kriminale janë standarde, me procedurë standarde.
përzgjedhin njerëzit që janë të aftë për të kryer një punë. Studiohen. Edhe Guerra Cervantes, një ish oficer, i talentuar, i forcave speciale, i futur në lojën e favorizimit të personave që merreshin me punë paligjshme, i pa lezetin paras. Dhe pastaj kjo u bërë kapoja më i fuqishëm në Meksik për çështjen e trafikut ndërkombëtar të drogës, saqë kishte një varësi piramidale dhe horizontale të strukturës pas të paktën 15 vitesh, po themi, që kalonte shifrën e punonjësve të policisë shtetit shqiptar, që është 12.000. Dhe ndaj dhe kur shteti i Meksikës bashkë me ndihmën e partnerëve ndërkombëtar ndërmori operacionin për të goditur këtë kartel të drogës, Cervantesin, çuditërisht angazhoi 9.500 forca. 9.500 forca? Policie, forcat ushtrisë, forca speciale, dhe ndërkohë numri më i madh i viktimave ndodhi në radhët e policisë dhe të ushtrisë për shkak të ndezjes të reaksionit zinxhir të pjesëve të kartelit të Guerra Cervantes. Kjo është e çuditshme, sepse atje flet paraja. Pra në rast se punonjësi i policisë shtetit dhe merret me rrogën që kënaqet kryeministri jon me 570.000 lekë vjetra ose 570 euro, edhe thot kemi rroga më të mira në Ballkan, normalisht që antarët e grupit të celulave më të vogla, më ekstreme të kartelit të Guerra Cervantes, normalisht kishin përfitime nga 100.000 euro në muaj. Dhe nuk bëj fjalë që fondet dhe parat që dispononte karteli i Guerra Cervantes e kalonin shifrat e ishin mjaftueshme për këto buxhetit të Meksikës. Kemi parë në këtë kontekst, e tregoj që përplasja, edhe pse vërtet vlen për të përshëndetur, që u godit pa dyshim mos themi më i madhi, një nga kartelet më të fuqishme të drogës, koka një nga kartelet më të mëdha, ushtria meksikane dhe policia meksikane humbi shumë. Janë vrarë mbi 60 veta. Po, bandat përse reaguan? Domethënë, kaq varësi kishin nga element, nga ai reaksioni zinxhir, pra, sepse kur bien në koka është një lloj që siç populli shqiptar filloi të vajtoi kur vdiqën veri. Duke qarë. Kemi ngjashmërinë me Meksikën në një moment nëse dikush do vrite një kapo bande. Ke parti po të shajsh kryeministin e Shqipërisë turrët ushtria e patronazhistëve dhe të bën është një grup komente. Kjo është një grup aty që reagimi zinxhir që patronazhistët e Partisë Socialiste sa të shash kryeministin turrën edhe çfyn. Ata nuk do të dalin të bllokojnë makinën në rrugë, po dalin të shajnë në rrjetet sociale. Pra kjo është reaksioni zinxhir i tifozëve ose i njerëzve që përfitojnë nga situata. Përfitojnë nga situata. Situata kriminale, ishin përfitues financiar të drejt për drejt të skemës së Guerra Cervantes. Kemi ndonjë ngjashmëri me Meksikën për mënyrën se si çfarë do të ndodhi, çfarë ndodh ka ngjashmëri të grupeve kriminale me ato mënyrën se si funksionon atje strukturat? Po dhe nëse vërtet do të krijohen kushtet e mjaftueshme spakut për hetimin e grupit Balluku në sistemin e abuzimit me fondet publike në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë Elektrike. Sepse s'ka plas akoma çështja e energjisë elektrike, po të plasi shpejt, blerje dhe shitje dhe këto. Dhe dosja e Akshit do kuptojmë që ne jemi më keq se situata jo vetëm në Amerikë me Epsteinin, me çështjen Epstein, por edhe me çështjen e Meksikës, sepse në Shqipëri pastrimi i produkteve të veprës penale, për të cilën Ministria e Infrastrukturës ka dorën e vet, do merreshin vesh shumë gjëra në Shqipëri se si është punuar nën rrogos për shkatrimin e Shqipërisë, të Tiranës, të Bregdetit shqiptar
me paratë e paligjshme, me pastrimin e produkteve personale, të ndihmuar nga zyrtarët e lartë, duke filluar qoftë edhe nga kryeministri i Shqipërisë. Por mos harrojmë se kohët e fundit, kryeministri i Shqipërisë i ka pas deleguar të drejtën e firmës zëvendës kryeministres, edhe ajo bilës në një moment caktuar para një vit e gjys pa të marrë një vendim të çuditshëm që 15 kilometra nga Rinasi nuk lejon të jepi asnjë leje ndërtimi pa marrë leje tek autoriteti. Është infrastrukturë kritike dhe ajo është. Po, pra çka do të thotë që është një rrjet kriminal që ka dashur të vjeli shqiptarët në çdo pikpamje, edhe në pikpamjet pastrimit parave, në pikpamjet lejeve të ndërtimit, domethënë që e lidhte me aeroportin e Rinasit, po harruan që 15 kilometra nga Rinasi. Pra po thua që ngjashmëri kriminale tipike me krimin mund të mos kemi, por vjedhjet i kemi më të mëdha. Kemi grupet e drogës vje keq. Trafiku që bëhet nga Meksika, Amerika Latine deri në Amerikë, që bëhet edhe në Evropë, normalisht në Shqipëri me shumicë pastrojnë paratë publike. Po nuk mund t'i pastrosh paratë publike, po nuk morë statusin e investitorit strategjik, që të përjashtohet nga taksat, nga tatimet, nga tjera për 15 vite, a 10 vite sa e kanë, dhe nuk mund është ti të pastrosh paratë nëse nuk merr një leje ndërtimi 25 kaçe apo 40 kaçe mes Tiranës. E keni parë ju se sa ku po qëse do marrim firmën më të ndershme në Shqipëri, një kompani ndërtimi që ndërton brenda Unazës Tiranës, ose po themi brenda Unazës madhe, ish qytetin e Tiranës, më mirë themi, duke filluar nga Lapraka edhe shkëm deri në Sauk, merre një kompani më të ndershme dhe bëj një analizë financiare. Po parat mund me proporcion aritmetik, po jo me proporcion gjeometrik, po shumë mo kanë parat. Shemsi Prençi, falenderoj shumë. Prandaj edhe them që ne me të vërtet kemi një SPAK me 20 prokuror, edhe 120 oficerat BK-s, por kriminalizimi i qeverisë shqiptare, i qeverive shqiptare po deshe, i qeverive shqiptare, që mos themi që se na trajtojnë po majta se djatha zgodet. A nuk e duan fare se nuk e bëjnë. Inkriminimi i qeverive shqiptare në 35 vite. Inkriminimi i shoqërisë shqiptare, sidomos i biznesit favorit që flenë bashkë me qeveritarët, ka quar në domosdoshmërinë jo për të patur një SPAK, po sikur të kishim 100 SPAK, dhe manë vështirë se ne do të dalim nga kjo situatë ku jemi katandisur. Që qytetari i ndershëm, i ngelet, vetëm të haj bukë, të pi ujë, të fle gjumë, edhe të mos hapi gojë.